إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما من الله تجد مشيش متمشروست الله جل جلاله زوت نفيتم تفرتيت فالندرويم dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahu xhalla xhelalu i lutemi që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cilin do që Allahu xhalla xhelalu u udhëzon në rrugën e drejtë, nuk ka kusht ta humb dhe devijoj prej saj, dhe cili do që devijon udhën e drejtë, nuk mund ta udhëzojë në të drejtën askush tjetër përveç Zotit xhalla xhelalu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, mirësitë, bekimet e Zotit u derdhshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë pasuesit që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelalu i drejtohet besimtarve musliman në Kur'an kur thot: o ju që keni besuar, friksojeni Zotit ashtu si që meriton t'i friksoheni, dhe se vdekja mos t'ju gjej vetëm se duke qenë musliman. Zotit Xhella Xhelaluhu në Kur'an i drejtohet mbar njerëzimit duke ju thënë: o njerëz, friksojeni Zotit tuaj i cili ju krijoi juve për një vetje të vetme, dhe prej ti krijoi bashkëshorten e ti, dhe prej këtyre të dy bashk, Allahu krijoi shumë burra dhe gra. Friksojuni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajni lidhjet farefisnore, dijeni se Zotin e keni gjithmonë mbi këqyrës, mbi vetët tuaja. Gjithashtu i madhi Zot Xhella Xhelaluhu i drejtohet muslimanëve kur thot: o ju që keni besuar, friksojuni Allahut dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Allahu do t'u afal gjunahet e do t'ju mundësoj që vazhdimisht të bëni vepra të mira. Kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, padyshim që ka fituar lumturinë e vërtet, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme është fjala e Zotit Xhella Xhelaluhu në Kur'anin famëlart. E s'ka dyshim se orientimi më i mirë për njerëzimin është orientimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka dyshim gjithashtu se punët më të këqija janë sajesat në fe. Çdo sajes në fe quhet bidat, çdo bidat është humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarrin e xhehenemit. I lutem Zotit Xhella Xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe me atributet e tij të larta që të na ruaj neve dhe të gjithë besimtarët dhe të gjithë besimtarët nga zjarri i xhehenemit. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. O Allahu Zoti i gjithësisë, fali besimtarët dhe besimtarët.
ata që janë gjallë, o Zot, po edhe ata që kanë ndruar jetë. Amin. Allahu Gjelle Gjelaluhu dërgojnë në tokë shumë pejgamber, dërgojnë në tokë prej tyre shumë të dërguar, dhe mbylli vargun e profecisë në tokë dhe dërgesave në tokë, vargun e mesajëve e mbylli me një të dërguar, i cili do t'ishte dhe krijesa më e përzgjedhur e Zotit Gjelle Gjelaluhu, i cili do t'ishte krijesa më e dashur e Zotit Gjelle Gjelaluhu. Ky burr do të ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të cilin Zoti Gjelle Gjelaluhu e përzgjodhi për të qenë vula e profecisë në tokë sallallahu alaihi wasallam. E Zoti Gjelle Gjelaluhu e bëri këtë burr rahmeten lil alamin, mëshirë për të gjithë botrat. Zoti Gjelle Gjelaluhu na tregon për këtë burr në Kur'an duke thënë: Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ju solla dhe zgjodha për ju një të dërguar, i cili jeton me ju dhe është me ju në mesin tuaj. Një profet i cili jeton me hallët dhe me brengat tuaja, është i dhimbshur për besimtarë dhe i mëshirshëm me ta. Vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur në një moment deshi të tregoj pozicionin e ti si profet, me pasuesit e ti, sqaron duke thënë: innema ene lekum kel walid. Shembulli me shembullin tuaj është si shembulli i prindit me fëmin e ti. Po vallahi, po. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam, si të gjithë pejgamberët e Zotit, i jepet e drejta për të pas një lutje e cila është e pa diskutueshme dhe e plotësume. Thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka pejgamber prej pejgamberve të Zotit që Zotit e ka sjellë në tokë që mos t'i ketë dhonë Zotit Gjelle Gjelalu të drejtën për të pas një lutje e cila quhet lutja e pa diskutueshme. E kush është lutja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Pejgamberi nuk e ka bërë lutjen e tij fare. Nuk e ka bërë lutjen. Lutjen e pa diskutueshme pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka bërë. E kanë pyetur pse, o pejgamberi i Zotit? Ka thënë: e kam lënë për ummetin tim ditën e gjykimit. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka kaluar gjithë jetën e tij duke këshilluar dhe porositur ummetin e tij sallallahu alaihi wasallam. Mirëpo ne sot jemi munduar të përzgjedhim nga porositë e profetit sallallahu alaihi wasallam disa porosi që ai ka përmend me numër. Dhe këto porosi i kemi ndarë në dy kategori: porositë përgjithshme dhe porosi specifike. Dhe ne nga këto porosi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të shohim se si ka qenë ky burr, sa i dashur, sa i dhimbshur, sa i mëshirshëm. E ti jesh i sigurt se kur ka thënë se unë jam për ju si prindi, thjesht ka dashtë na ofroj neve diçka afër mendjes son, se pa dyshim a i ka qenë më i dhimbshur, më i dashur për ummetin e ti, se sa vetë prindrit për fëmijët e tyre. Sallallahu alaihi wasallam. Muadh ibn Jabal radiallahu ta'ala anhu, një sahabi të cilin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e donte shumë, dhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një moment prej momenteve të jetës së tij ja deklaron dashurinë që kishte për Muadhin, duke i thënë:
O Muadh, unë të dua ty për hirtë Allahun Gjellë Gjellanuhu. Thot Muadhi radiallahu ta'ala anhu, pejgamberi i Zotit më ka dhënë 10 porosi. Alla tushrike billahi shay'an wa in qutilta aw hurikt. Mos të bësh shok Zotit edhe nëse digjesh apo vritesh. Wa la ta'uqan walidayka wa in amaraka an takhruj min malika wa waladik min malika wa ahlik. Mos i kundërshto prindrit dhe i gjithmonë respektues ndaj tyre, edhe nëse të urdhërojnë që të dalësh prej pasurisë apo prej shtëpisë tënde. Wa la tatrukanna salatan maktubatan mutaammidan, faman taraka salatan maktubatan mutaammidan bari'at minhu dhimmatullah. E mos e lër namazin farz me vetë dije, sa i njëri që e lën namazin farz me vetë dije, Zoti Gjellë Gjellalu ka hequr dorë prej ti. Wala të shraben në lëkhamra, fa innehu rësu kulli fahishe. E mos e pi alkoholin dhe pijet alkoholike, sepse prej saj buron gjdo e keqe. Wa i jake wal ma'sija, fa inneha tu hallilu, gadab Allah, ruhu prej gjunaheve, se kur bën gjunahe, do të thotë se ke lejuar ndëshkimin dhe hidhërimin e Zotit, Gjellë Gjellaluhu. U anfiq ala ahlika min tulik, dhe ish penzues për familjen tënde prej pasurisë që të ka dhënë Zoti Gjellë Gjellaluhu. Dhe mos e ngre wala tërfa anhum asake, të adiben wa khifhum fillah. E mos e ngre as njëherë shkopin si edukim për ta, dhe këshiloj dhe friksoj në emër të Zotit Gjellë Gjellaluhu. Ebu Dherr el Ghifari, një sahabi tjetër i nderuar, porositet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Personin fjalë është prej njerëzve më të zgjedhur dhe më të shtrejt në zemrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Saqë pejgamberi sa se më ka vlerësuar aq shumë duke i thënë: "O Ebu Dherr, gjithë ummeti im do të ngjallet në një vend ditën e gjykimit, do të ringjallet në një vend ditën e gjykimit, ndërsa ti do të ringjallesh i vetëm." Radiallahu ta'ala anhu. Me gjitha të, këshilla është këshill dhe porosia është porosi. Ebu Dherr el Ghifari radiallahu ta'ala anhu thot, a usani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bis sebër. Pejgamberi i Zotit më ka dhënë 7 porosi. Për këtyn e porosive, amarani bi hubbil mesakini wa dunuwi minhum. Më urdhëroi që ti dua të vobektit dhe të rri pranë tyre dhe halëve të tyre. Amanani an anzura ila man huwa duni la ila man huwa fawqi. Më ka urdhëruar që të shoh ato që janë poshtë meje në këtë botë dhe mos shoh ata që janë mbi mua. Wa amarani an asila rrahima wa in adbarat. Më ka urdhëruar që t'i ruaj lidhjet farefisnore edhe nëse ata nuk vinë dhe nuk i ruajnë lidhjet me mua. Amarani an la asala an-nas shay'a. Më ka urdhëruar që mos kërkoj prej njerëzve asgjë. Amarani an aqul al-haqa wa in kana murra. Më ka urdhëruar që ta them të vërtetën edhe nëse është e hidhët. Emrani an la akhun an la wa amrani an ukthira min la hawla wa la quwwata illa billah fa innaha kanzun min taht al arsh. Më ka urdhëruar
që ta shtoj në dhikr, të përmend sa më shumë fjalën la haula wala quwata illa billah, sepse është një thesar prej thesareve nën arshin e Zotit xhalla xjalaluhu. Wa amarani an aqula al-haqa wala akhafu fillahi lawmat al-laim. Më ka urdhëruar për të thënë vërtetën dhe mos të friksohem nga qortimet e qortuesve. Wala tatamaran ala thnain. E mos u bëj udhëheqës as për dy veta, as mos u bëj gjykatës në mes të muslimanëve. As mos u bëj udhëheqës, qoftë edhe për dy veta, as mos bëj rolin e gjykatësit mes muslimanëve. Ebu Hurera radiallahu ta'ala anhu thot, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: thelathun muhlikat wa thelathun mungjiat. Tre gjëra nëse i përmbahet besimtari ka përshpëtuar, e tre të tjera nëse bien to ka për të shkatëruar. Emmel mungjiat, fe takwa Allahi fisirri wa lalen. Tre gjëra që da shpëtoj njëri unë janë: të friksohet Zotit fshehurazi dhe haptas, wa qawlu l-haqi fis-sakhati war-ridha, dhe me thonë të vërtetën kur je i kënaqur dhe kur je i hidhëruar, wal-qasdi fil-faqri wal-ghina, dhe të jemi mesëm në shpenzim kur jam i varfër po edhe kur jam i pasur që mos shpërdoroj. Wa ammal muhlikat, nërsa tre gjëra që e shkatrojnë njeriu: shuhun muta, lakmia verbuese, wa hawan muttaba, pasimi i epshit, wa i'jabu al-mar'i, wa i'jabu al-mar'i bi nafsihi wa hiya ashadun. E nëse njeriu çuditet me veten e tij, dhe kjo është më rrezikshme se të gjitha të tjerat. Ubadet ibn Samit radiallahu ta'ala anhu thot se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: gjashtë gjëra kush mi garanton, unë do të jem garant për të se do të fitoj xhenetin. Gjashtë gjëra kush mi garanton në këtë botë, unë do të hy garant për të se do të jetë prej banorëve të xhenetit. Usduku idha hadathtum, flisni drejt kur të flisni, flisni drejt. Wa ufu idha wa'adtum, mbajeni premtimin që keni dhënë. Wa addu ma'tumintum, çojeni në vend amanetin dhe përgjegjësinë që keni marrë vetë për mbi supet tuaja. Wahfadhu furujakum, ruajeni veten tuaj nga imoraliteti. Wa ghuddu absarakum, runi shikimin e tuaj nga harami. Wa kuffu aydiakum, dhe runi duart nga prekja e pasurisë së tjetrit. Ebu Hurera radiallahu ta'ala anhu thot, një dit pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam tha: khamsu kelimatin, men jahfadhu hunna wa ja'mel bihinna, au juallimu men ja'melu bihinna. Pes porosi, kush do t'i mësoj për jush e të veproj me to, ose t'u amësoj tjerëve që do të vinë më pas. Kul t'u ene, thasho pejgamberi Zotit, unë do t'i marë përsi për këto 5 parosi. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet duke thënë: ittaqil maharima takun a'bada an-nas, ruhu prej harameve sa atëherë je më i devotshmi në mesin e njerëzve. Wardha bima qasama Allahu lak, të kun agnë në nas, knashu ma të që të ka dhënë Zoti, se do t'jesë më i pasur i në mesin e njerëzve. U ahsin ila gjarike, të kun mu'minen, si lu mirë me fqinjin, sa atëheri e besimtari vërtet. U ahib ila nasi, ma të hibbu li nefsit, të kun muslimen, e doj për njerëzit, atë që do për vetën tate, sa atëheri e musliman i vërtet. Wala tukthir min ad-dahk, fa inna kathrat ad-dahki tumitu al-qalb, e mos qesh shumë se e qeshura shumë
ja vdes zemrën njerëzit. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam do t'i drejtohet një djaloshi të vogël, Abdullah ibn Abbasit, duke i thënë: "Ya gulam, ihfazillah yahfazuk. Ihfazillah tajidhu tujahak. Wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bima qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'at ala an yadurruka bi shay' lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf." O djalosh i vogël, ruaju të ruaj, ruaj e fenë dhe besimin të ruaj Zoti, ky është kuptimi. Ruhu të ruaj, pra ruaj e fenë dhe besimin, përmbaju fesë dhe besimit, po deshe që të ruaj Zoti i madhë. I kujdeshëm ndaj regulave dhe ligjeve, se Zotin do të kesh gjithmonë ndim dhe pranë. O djalosh, kur të kërkosh, kërko prej Zotit, mos kërko prej njerëzve. Nëse ke nevojë për ndihmë për diçka, kërko prej Zotit, jo prej njerëzve. E dije se sikur gjithë njerëzimit mlidhet për ta bërë një të mirë, që Zoti s'e ka shkruar për ty, s'ka për të ndodhur ajo e mirë. E sikur gjithë njerëzimit mlidhet për të dëmtuar, për diçka që Zoti s'e ka shkruar për ty, s'kan për të dëmtuar. Pena është ngritur dhe boja është tharë, çdo gjë është mbyllur. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam do i drejtohej muslimanëve duke u thënë: "Al muslimu akhul muslim la yadhlimuhu la yahsiduhu." Muslimani është në vla me muslimanin. Nuk i bën pa drejtësi, nuk e ka zili, nuk i hynë në hakun që a i kanë tregti, nuk i bën pa drejtësi në jetën shoqërore dhe sociale. E dijeni se takua ha huna, frika ndaj Zotit fillon nga zemra e njeriu. Bi hasbi mri'in muslim, min e dhëmb e njëhkira e khahu lë muslim. E mjafton si mëkat për njëriun që të nënvlefsoj, apo të ignoroj, apo të përçmoj vëllain e ti musliman. Dhe ndër porosit specifike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i drejtohet ummetit të ti duke i thënë: "I çteni bu seb'a lë mubiqat, ruhuni prej 7 mëkateve të mëdha, të cilat i shkatrojnë veprat e njerëzit." Thanë sahabët o pejgamberi i Zotit: "Kush janë këto 7 mëkate të cilat i shkatrojnë veprat e njerëzit?" Kale: "El ishraku billah, wa sihr, wa riba, wa eklu mali ljetim, wa të walli jo me zahf, وقتل النفس بغير حق وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات." Tha pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam: "Idhujtaria, vrasja, magjia, kamata ose interesat bankare me gjuhë bashkohore, interesat në për banka, ngrënja e pasurisë e jetimit, tërheqja nga beteja dhe akuza që mund të bëhet besimtarëve të ndershme, Zotin e rujt." Në një transmetim tjetër shton dhe diçka tjetër duke thënë: "Ela wa qawlu zur, ela wa qawlu zur, ela wa qawlu zur." Dhe shpifja, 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 thonë sahabët, aq shumë ka përsëritur sa që na udhim pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për i porosive që pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam
I ka dhënë ummetit të tij në fundin e jetës së tij. Por i tregoi njëra prej bashkëshorteve të tij se çfarë kishte parë në Etiopi. Pejgamberi i Zotit ishte në shtratin e vdekjes dhe në fundin e jetës së tij. Dhe njëra prej bashkëshorteve i tregon dhe i thotë pejgamberit i Zotit, kur ishim atje, pam se faltoret e feve të tjera ngriheshin mbi varret e profetëve dhe njerëzve të mirë, evlijave. Dhe pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam porositi të duke thënë: "La'an Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid ala la taf'aluha." Mallkimi i Zotit u derdh mbi krishterët dhe hebrejt, të cilët varret e profetëve i kthyn në faltore. O pasuesit e mi, mos e bëni një gjë të tillë. Allahul musta'an. Sikur më paston pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, o pasuesit e mi bojeni këtë punë. Sa varre janë kthyer në tyrbe, janë kthyer në teqe e adhurohen si zota përveç Allahut xhalla xjalaluhu. Në kundërshtim me amanetin dhe porosinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Njëri prej sahabeve të regon se kur erdhi pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në Medinë, njerëzit u derdhën nga të gjitha anët për ta parë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sikur lindi dielli në Medinë, thot Abdullah ibn Selam, unë isha dietar në mesin e hebrejve, ishte çifut për momentin kur tregonte ngjarjen. Thot dhe u fsheha mbas njerëzve që mos dallohesha, se i vinte turp, i vinte zor. Deri thot sa e pash dhe ngelën syt e mi tek fytyra e tij dhe kuptova që fytyra e këtill nuk mund të jetë një fytyrë mashtruese dhe gënjeshtare. Dhe ka qenë thot gjëja e parë që kam dëgjuar prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Medinë: "Ja e juhën nas, efshu selam, wa atajmu të taam, wa sallu bil lejli wa nasu njam, të dhullu gjennet e rabbikum bi selam." O njërëz, shpërndajeni selamin, ushqenit varfrit, faluni natën kur njërzit jenë gjumë, sa atëherë do të meritoni gjennetin, do të hynë në gjennet me mirësi dhe me begati. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kama sallajta ala Ibrahim, wa ala Ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim, wa ala Ali Ibrahim, innaka hamidun majid. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Kërkojeni Zotit falje në këto momente, se janë momentet më të mira kur njeriu mund t'i lutet Zotit xhalla xjalaluhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, salatu wa salamu ala abdihi wa rasulihi alladhi istafa, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Falëndërojmë Allahun xhalla xjalaluhu, e duke falëndëruar dhe lavdruar Zotin mjaftohemi. Mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi më të përzgjedhurin e pejgamberëve dhe të fundin dhe vulën Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, Allahu xhalla xjalaluhu na bekoi neve si ummet për të qenë pasuesit e profetit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E nuk ka dyshim
se puna e ti si pejgamber për cilës i mesajit dhe porosive të Zotit nuk ka pas një moment që ka qenë dita e fundit. Që është momentin e parë që urdhrohet nga Zotit në përmjet Gjibrilit Iqra, ka vazhduar me këtë mision deri në momentet e fundit të jetës ti. Dhe këtu ne do të ndalim për disa momente me porosit e fundit të jetës e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Normalisht, bëhet fjalë për fundin e jetës së tij, që u vure dhe mungesa e tij e madhe në xhami sallallahu alaihi wasallam, nga që ishte rënduar, sidomos kur bëhet fjalë për 9 ditëshin e fundit të jetës së tij sallallahu alaihi wasallam. Derisa një ditë kur po dilte për në xhami i bjerë të fikt, i hodhën ujë, erdhin vete. Pastaj kur bërit çohej prapë i ratë fikt, dhe kjo ka ndodhë disa herë, dhe pastaj dolin hutbe, një unë gjitë minber, dhe i drejtohet njërës dhe duke jë thënë, la lëkum të khafun alej, me sa kuptoj unë, ju ka marë frika për mua, thënë, na, mja Rasulullah, thënë, po, pejgamberi i Zotit, thënë po pejgamberi Zotit, sallallahu aleyhi sallam. Kurse unë tha kam frikë, se mas dekjes time do t'ju qele dynjaja, e do të garoni, e do të konkuroni mas dynjas, e do t'ju shkatroj dynjaja, ashtu si shka shkatruar njerëzit që kanë qenë për para jush. Pastaj tha, Allahe, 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 fissalah, friksojnë i Zotit në çështjen e namazit, friksojnë i Zotit në çështjen e namazit, friksojnë i Zotit në çështjet e namazit. Pastaj tha, ja, Johannas, ittaqullaha fi nisaikum, o njerëz, friksojnë i Zotit në çështjet e grave tuaja dhe mos ju bëjnë atyre pa drejtësi. Pastaj tha, inna abden min ibadillah, khayrullah, khayrullah bejnë ma indëhu, bejnë dunja o bejnë ma indëh, fekhtare ma indë Allah. Njëri për robëve të Zotit, i erdhi e drejta e zgjedhjes, për zgjedh qëfar ka ke Zotit, apo qëfar ka ke dunja, dhe i zgjodhe atë që ishte të ke Zotit. Në atë moment e Bubekri, radiallahu të haranu, filloj të qante dhe kuptoj se kush ishte mesajji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fe kale bel nefdike bi anualina o arruahina o ahlina. Tha o pejgamberit Zotit, jemi gati të bëjmë kurban për ty çdo gjë, vetëm ti mos në largosh nga kjo bot. Tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, awakumullah, Zotë ju mbrojt, hafidhë kumullah, Zotë ju pas në kujdes, nasara kumullah, Allah ju një moft, se betë kumullah, Allah ju boft që ndrushëm në këtë fe, e i jetë kumullah, Zotë i qoft me ju, dhe fillojt zbriste nga minberi, dhe në momentin që zbriti nga minberi, sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Akriu selama ala ummeti min ba'di ila jomi l'kijame. Qojnë selami me të tim që do të takoni dhe ndit në gjykimit. Inna Allahe wa melaiketahu i salluna ale nëbi. Ja, ejuhelladhina amenu, sallu aleyhi wa sallimu teslima. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed. Kema sallajta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim. Inneke hamidun mëgjid. Vërda Allahumme anis sahabët wa tabiin. Wa tabiin bi ihsan ila jomiddin. Allahumme gëfirdi l-mu'minin wa l-mu'minat. Al-ahjai minhum wa l-amuat.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل اللهم الشرك والمشركين، اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين، اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان، اللهم انصرهم في سوريا وفي فلسطين ويا رب العالمين. O Allah, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë për tyre dhe ata që kanë ndruar jetë. O Allah, na bashko ditë në gjykimit me Muhammedin sallallahu aleyhi sallem. O Allah, bëj emra tonë, ndër ato emra që do t'jenë pjesë e shefaatit të Muhammedit sallallahu aleyhi sallem. O Allah, ndimoje ummetin e Muhammedit sallallahu aleyhi sallem. O Allah, shkatroj ata të cilët duan të luftojnë ummetin e Muhammedit sallallahu aleyhi sallem. Lezër të ndëruar, pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ka qenë më i mëshirshëm për ummetin e tij se sa ç'mund ta mendojë njeriu. Prandaj dhe ne duhet të ndjekim rrugën e tij, duhet të ndjekim sunetin e tij, që të jemi për aty në njerëzve që ditën e gjykimit do të meritojnë shefaatin e tij. Aqim as-salah, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.